Prokurorët kanë nisur marrjen në pyetje të familjarëve të Admir Muratajt, i cili mbeti i vrarë gjatë grabitjes së 9 prillit në pistën e avionëve në Rinas. Albana Alimemeti, bashkëshortja e viktimës, ka qenë e para që është thirrur nga grupi i prokurorëve, por mësohet se ajo nuk ka dhënë asgjë të re për hetimin. Alimemeti ka sqaruar oficerët se kishte kohë që nuk takohej me Admirin dhe se nuk kishte asnjë informacion për shoqërinë e tij. Ndërkohë, në një prej furgonëve që u tentuan të digjeshin nga grabitësit, policia ka mundur që të gjejë gjurmë gishtash, të cilat janë dërguar për ekspertim. Siguria në aeroportin e Rinasit ka patur probleme të herpashershme, konkretisht dhe për vjedhjen e sendeve nga valixhet e pasagjerëve, raste këto të përsëritura. Policia e Rinasit me anë të një shkrese gjatë vitit të shkuar ishte drejtuar kompanive ajrore që të merrnin masa për parandalimin e rasteve të tilla duke vendosur kamera. Policia ka kërkuar të vendosen kamera portative brenda barkut të avionëve, ose bagazhet të ngarkohen në kontener për të shmangur kontaktin me punonjësit. Punonjësit të cilët merren me ngarkimin dhe shkarkimin e bagazheve janë të tijas, ndërsa më herët policia i ka kërkuar kompanisë që kanë në administrim Rinasin që të merrte masa për sigurinë e aeroportit, pasi kishte evidentuar probleme në portat e emergjencës, por edhe në mungesën e sensorëve në gardhin rrethues metalik.